Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Më stojini para se të jetë vonë, ja që farë ju ndodhë nëse e mba një urinën gjithë kohën. Jeni në gjusë më të filmit dhe u penduat për atë të pijen, që e pit me një frymë. Nuk doni të qoni nga tavolina pa e mbyllur raportin, apo thjesht të përtoni të shkoni në tualet, sa her ju ka ndodhur të mos shkoni në tualet për të kryer nevojet personale për gjithë shfar arstuesh. Të gjithë në ndodhë, por nuk duhet të lejojmë të ndodhë shpesh, pas të kjo gjëm mund të qoj në disa probleme seriose. Të urinuarit është një ndër proceset fiziologike më të rëndësishme të organismit. Veshkat filtrojnë ujnë e te për dhe mbet urinat, nga gjaku juaj dhe urina, depozitohet në fshigës për t'u eliminuar jashtë. Normalisht, fshigësa mund të mbaj diri në 500 ml uj, por në qoftë të the bërë një zakon mbajti e urinës për periudat të gjata kohore, ju mund të ushtroni fshikë zëntuaj në mënyrë që të mbani edhe më shumë por fshikza juaj nuk është e vetëmja, muskujt e së cilës të zgjerohen, pasi dhe ato të sfinkterit lirohen. Këto janë muskujt që lidhen me atë pies të uretrës me fshikëzën dhe nëse këto të fundi sforcohen, brënda pak viteve, ju nuk do të jeni më të aftë që të mbani urinën pasi mund të humbisni kontrolin. Dhe me qënë se, fshik za juaj është në thelb një qesk, në të cilën grumbullohen beturinat të trupit, është të i përsosur i shumimit të baktereve të dëmshme. Formimi i gurëve në veshka është një tjetër problem serios që mund të shkaktohet nga mos kryrja e nevojave personale. Të gjitha këto probleme nuk shfaqen sa hapen bëllësyt, me gjitha të vetëm mos dhe bër një zakon. Qoftë për shkak të një ditë të zënë pun, apo filmit nga zë lyër, është normale për njërzi që të rezistoj nevojës për të urinuar her pas dhere. Kapaciteti normal i fshikëzës është rreth 2 gota të lëngshme dhe madje dhe më pak për një fëmijë. Shikza mund të shtrihet për të mbajtur më shumë se kjo, por duke bërë këtë gjë shpesh, mund të jetë edhe e rezikshme. Mos shkuarja me regull në tualet për të urinuar nuk rekomandohet. Mbajtja e urinës mund të qoj në disa efekte të pa dëshiruara. Në një të rritur të shëndechëm her pasere duke mbajtur urinën, nuk do të shkaktoj probleme, por mund të ketë disa efektet të pa dëshiruara nëse bëhet zakon. Kur fshik zda mbushet për me urin, ajo dërgon një sinjal në tru që është koha për të shkuar në banjë. Truri kryon nevojen për të urinuar, dërsa urdhëron fshik zënë për të mbajtur. Ndo një herë është e nevojshme për të mbajtur urinën. Mund të jetë e vështirë për të hyrë në një banjë, Nuk ka regullat të vështira për mënyrën se si dhe se kur është e sigur të mbajt urina. Disa njërës mund të jenë më të prirë ndaj efekteve ansores dhe sa të tjerët. Efektet e mund shme ansore nëse mbajmë urinën. Dhimbje, infekcion në traktin urinar, shtrëngim i fshikësës, dëmtimi muskujve të legenit, gurët në veshka, a mund të shpërthej fshikza nëse mbajmë gjatë urinën. Një miti zakonëshëm është që fshikza do të shpërtej nëse një person banë urinën për shumë ko, edhe pse kjo është jash zakonisht e rralë, është e mundur. është shumë më e mundshme që fshikza thjesht të ana muskujt që mbajnë urinën duke shkaktuar presion të ketë një aksident. Rezdiqe që shkakton bajtja e urinës. Bajtja e urinës për periudha shumë të gjata kohore mund të dopsoj moskuj e fshikëzës dhe të qoj në problemet të tila si mos mbajtja e urinës që do të thotë rjedhje pa vullneqme e urinës. Gjithashtu mund të shkaktoj shumimin e baktereve të cilat mund të qojnë në infekcionet të traktit urinarë Nëse nuk esë mbrapë si fshik zëntuaj mirë ose nëse nuk kaloni, në intervallit të regull të akjo mund të rrisë, rezikun e së mundjes së veshkave. Veshkat filtrojnë beturina dhe toksinat nga gjaku dhe frenojnë urinë. Urina kalon për mes uretrave, mblidhet në fshikës dhe më pas kalohet për mes uretrës nëse e mbani urinën Kjo mund të shkaktoj anomali metabolike dhe qështje të elektroliteve, të cilat mund të qoj në dëmtim a gjatë të veshkave. Në rastet të ralla, urina mund të kthejt në veshka dhe të qoj në një infekcion. Mbajt e urinës për një kohë të gjatë mund të qoj edhe në shpërtimin e fshikëzës, një gjëndje që mund të jetë vdekje prurëse. Sti do qoftë, kjo është një dukuri shume pas da Mbajtja e urinës mund të jetë akute ose kronike. Individet të cilët vuajnë nga mbajtja e akute urinës mund të ndinë dëshirën për të urinuar, por kur shkojnë në tualet nuk zbrazë dhe ndotë. Me gjithë të ndodhë për ku mund të jetë kërcenues për jetën, pasi mund të qojë në këputje të fshikzës. Përveç kësaj, kjo shkakton shqetësimos dhe dhimbje në pjesën e poshtme të barkut. Ekspertët e mjekësis këshilon njërzi që të jenë shumë të kujdeshëm dhe të vëmëndshëm gjatë urinimit. Si pas numri i herëve që t'i urinon brënda ditës, është një tregues shumë i rëndëstishëm për shëndetin tuaj. Sa shpesh duhet të urinoni dhe më e rëndëstishmja, a keni nevoj të shqetësoni nëse jeni duke urinuar shumë shpesh, Ajo që konsiderohet normale mund të ndryshoj nga personi në person, por me statarisht njërzit shkoj në tualet, rrët 6 dhe në 7 herë në ditë. Se sa shpe shkoni në tualet lidhet me një sër faktor është të ndryshëm, si që është marja e lëngjeve. Me satarish duhet të konsumojmë dhe në 6 gota ujë sa madhësia e fshikë dhe Për shëmbë, nësë te keni një fshigës më të vogël, ju duhet të urinoni më shpesh, se sa dikush me një fshigës më të madhe. Qështja është sa shumë kafein mërni. Kafeina është diuretike që do të thotë ju bën të urinoni më shpesh. Pjërja e duhanit është gjithashtu njërin nga faktorët, pas të ja i mund të iritoj fshigëzën. Lëngjet me përmbajtje të madhe të sheqerit si dhe konsumi i madh i kripës mund të bëjë që të urinoni më shpesh, thonë ekspertët. E kunder të ndodhë kur të rritet nivelli aktiviteti dhe djersiteni më shumë, pra nëse jeni djersitur më shumë dhe jeni duke urinuar më pak, kjo ndodhë sepse jeni duke nëzirë jashtë ujë në mënurat të tjera. Nëse ndodhë që të shkoni më shpesht në tualet se zakonisht dhe keni dhimbje ose të djegje kur urinoni, mund të keni infekcion të fshikësës, si që është infekcion i traktit urinar që është më e zakon shme të gratë e reja. Duhet pa tjetër të vizitoni doktorin dhe të keni nevoj për antibiotik për të trajtuar problemin. Duhet të shikni doktorin nëse rjedhja urinimit ka ndryshuar, Në keni parë se keni gjak në urin, keni nevoj për shtyri e gjatë urinimit, ose nëse duhet të urinoni disa herë brënda natës. Për ju të cilët nuk urinoni shpesh, ndalojni sa më parë këtë, duke mbajtur urinën në fakt mund të dëmtoni muskët e fshikëzës, duke bërë që të mos të lironi të gjithë sasin e urinës. Për mëte, për mos të urinimi mund të rrisë rezikun e infekcionit, pasi që urina ka shumë bakterje që mund të shumohen. Kur mbajnë në fshigës në mënyrë rutinore, për periudat të gjatë të kohore, rekomandohet që t'i shmange një mbajtjes të urinës për më shumë se 4 orë në dit, natën është një histori tjetër. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.